Ka një sindrom të çuditshme nga pjesa e shërbesës mediatike të elitës së vjetër në retorikën e gjatë antivendosje. Janë munduar të implementojnë një realitet të ndryshëm në Kosovë që vetëm ata nuk e pranonin, por që qytetarët kanë vite që jo e kanë pranuar, por përqafuar dhe votuar. Retorika e Buzhalës dhe përkrasve të tyre se pushtetin Albini e Vjosa po e marrin sot si një trofe nga që nuk ka lojtar në fushë është fabula më bajate dhe pambështetur. Kjo nga se në Kosovë prej vitit 2014 të paktën ka një realitet politik që është prehur i qartë. Nuk ka pranuar Zaetnicën si një manovër që mund vendosë një mazhorancë relative dhe arrogante në kuvend e qeveri, nuk ka pranuar marrëveshjen e demarkacionit që u miratua në mënyrë jo transparente dhe natyrisht nuk ka pranuar që asnjë negociat me Serbinë për çështje kardinale të Republikës të jetë ekskluzivitet i një personi, një partie apo një elite politike. Sot ky version sipas të gjitha gjasave është një mazhorancë absolute në Kosovë dhe pritet konfirmohet në zgjedhjet e 14 shkurtit si realitet politik. Retorika bajate më kuatuar e këtyre ditëve është se Albini e Vjosa po marrin një pushtet afërfe, duke ndenjur e gjithçka po ju vjen si peshqesh. E pikërisht këtu kanë thurur propagandën e tyre të lugatit perëndimor që ka dalë kundër paketës Ahtisari, kundër perëndimit, kundër Amerikës etj. Gjëra të këtij lloji. Madje këtë retorikë kanë vijuar edhe këto ditë siç e bën Balt një vit më parë gjatë negociatave të frikshme me Grenellin. Edhe kur u pa qartë se thuajse non-stop në krahun tjetër të telefonatës Albin Kurtit ishte as më pak e as më shumë për Angela Merkel, por edhe tani këto ditë kur Albini e Osmani darkuan demonstrativisht me ambasadorin amerikan në Prishtinë Kostner. Vetëvendosja nuk ra nga qielli si meteor, por ka që në vitin 2000 që lufton politikisht në Kosovë jo me kauza thjesht sociale e ekonomike, edhe pse ajo është detyrë forcave politike, por me çështjet kardinale të thelbit të Republikës. Ka qenë jo dakord me paketën Ahtisari, e cila duket qartë sot se ka krijuar një handicap të rëndësishëm institucional, qoftë në aspektin territorial, qoftë edhe në atë politike institucional. Veriu është një zonë pa kontrollueshme e listës serbe. Alias Beogradi është një lyth politik i Kosovës. E për këtë janë dakord jo vetëm qytetarët, por edhe njerëz me pesh që kanë marrë pjesë në negociatat e Vjenës. Ka qenë një lëshim mjaft i madh i negociatorëve të atëhershëm, të cilët nuk u mjaftuan me kaq, por vit pas viti lëshonin e lëshonin deri kur erdhëm tek Zaetnica e demarkacionit që derdhën gotën. Ndaj dhe negociatat më pas për statusin final të marrëdhënieve me Serbinë nuk funksionuan me elitën e vjetër. Tani e gjithë kjo pjesë politike e Kosovës, PDK, LDK, AK, Lista Serbska do të duhet të bashkohen në qendrimin e Kosovës, që është realisht ajo që vetëvendosja përfaqëson, që nuk ka lëshime politike me Serbinë. Çfarë ka pasur për t'u bërë Kosova i ka bërë dhe mjaft nuk ka më. Dhe ky është qendrim finale i vulosur. Në këtë qendrim padyshim që janë të pajtuar edhe SBA e BE që e çliruan dhe pavarësuan Kosovën. Vendi nuk ka asnjë centimetër për të dhënë nga kufiri i tij dhe nuk pranon të bëhet në asnjë rast një republikë serbska. Vandalët e Beogradit që nxitën incidentet kundër Albinit e Vjosës në veri thjesht kanë treguar dobësinë e tyre. Por turpi që u ndoq në Drenicë nga militantët e Sami Lushtakut më pas ishte thjesht një gomarlëk politik. Kosova tani nuk po dorëzohet në duart e Albinit. Ka që prej vitit 2017 që vetëvendosja është parti e parë, pra që prej 3 zgjedhjeve parlamentare, ndërkohë që kontrollon komunat e Prishtinës, Prizrenit, Mitrovicës, Podujevës dhe Skënderajt. Shkurt është parti e parë në territor dhe në frym. Ky është realitet që ndoshta nëse analizon grupet që e përbëjnë këtë elektorat është pak sa i larm politikisht dhe demografikisht, por këto i bashkon thelbi. Ajo se si e duan ta kenë Republikën e Kosovës, të cilën e duan jo më një plotësuese e kërkesave të Beogradit, por si një shtet real që nuk lëviz asnjë gram nga aspirata e qytetarëve të saj. Jo më lëshim, jo më zbythje. Nuk e njeh Serbia. Prej vitit 99 Kosova nuk është më pjesë e Serbisë, ndaj nuk kondicionohet as pak nga ai shtet. Kush e ka harruar, është bërë edhe një luftë në atë kohë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.